الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم، من الله بجد مشيش مشهو سب فلنالين تقطن الله فيوز بجد شاير باشا تبكين الله شوش بتدرقوع النبي محمد عليه الصلاة والسلام می فامیلی نتی ته پاسه ده دروار می شوهت ته investim ته می تجی تا چا دیکی ده پاسه رومن اتی می تجی ته لکین لزم ته داشو کمی ندروار ته اتو وی پرا ته سیلا یا پریشن روبت نماز اتو وی پرا ته سیلا ته چوفت سه نمازلی و کریه اوسه ایشکیپتون atëherë ati i prishet namazi dhe i duhet ta rifilloj për sëri. Gjëja parë që ta prish namazin është me folë. Me folë diçka e cila është jashtë namazit. Pra nuk është ajet Kurani, nuk është dua, nuk është lutje, sipas vetit që ka. Për shembull, Në të shqit dhe me thonë alhamdulillah, me thonë do njerë që e afer, në hamë të Allah, më shirovë Zotit, edhe me i këthy ati përgjigje, dole pa në mos. Ose, je duke pa në mos, vjene një në thotë, o, filoni, ti, po, jam ku, priti që i kësem të pa në mos. Dole pa në mos. Pra, me i këthy përgjigje, me fojt diçka që është jeshtë në masit, atëherë dole, pa namaz, do të ripërtëritësh për sëri. Thonë sahabët, në fillimet tona, kur u falqim, i folte shoku-shoku, si që ishim nësa, i folte shoku-shoku, ndoshtë atë për problemet që ka hasë gjatë ditës. Deri sa zbritja jeti Kur'anit, ku thotë Allahu i madhnu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين زبريتي الله مهنوف يا ايها القران دوكان ذني من نمازنا اذا سيدموس نماز الناس نماز الانديس مسركس edhe qëndroni për para Allahu në përkushtim. Edhe qëfar thonë sahabët? A tha dhe urdhërum që të heshtin në namaz. Namazi, ajo që është shpjeguar, bërja njëtit, tekbiri, leximi i duas së lutjes së hyrjes, leximi surës Fatiha, ndërmjet surë tjetër me të, rukuja, sejdja, me duas dhe lutjet përkatëse, kjo është namazi. Dhe si kurse ka thonë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, namazi nuk shkon në te që më folë fjarë të jetës për diqme, por sa aty, madhërotë Allah subhanahu wa ta'ala, falenderohet, aji, pra, vetëm dua dhe lutje, falenderim dhe madhërim Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu vlezën, për gjërave që ta prishin namazin është lëvizja e tepërt në namaz. Lëvizja e tepërt në namaz. Kush lëvizja e tepërt? Në qovë se vjen një kush dhe që duke lëviz, edhe në rrezik t'je pëdhe selam, se nuk e mërvesh se e duke u falë. Pra, qovë se robi është duke u falë, Allah subhanu më t'ala, je duke qëndruat para për në të fuqishmi. Dhe do të përqëndru më rejtë, jo më rejtë, një e dy duke levis, një e dy duke, kur ka bisiklet, ropi,
أنيسة نايس كريتين من المطبع الإنديزيا ويوم رأيت مية دو كلامي صبر نبيق معي أوسا غير يندو شاب بشابو كلم ديسا صافة دو كهات يو سوت رياش سنت është e mira me mërë, mirë po nuk ta lejon me lëviz shumë. Lëvizja nga i safën tjetërin bëhet dhe të në rastin të do me plëcu boshlikon, ti kujtu prisha besin me mos. Ose kujtu se nuk ka abdës parë, nuk ka pëse të rikë. Del prej në mazit dhe jargohet, tjetëri që është mrapa, bëhet dy hapa sa me plëcu safën. Ose nga e majtën djallë, ose ka e djapën në të majtë që më bashku më afru safin. Po jo në rejtë një, dy, tak, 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 tre, katër, dy tre safin duke ka një vjetë. Ashtu rrezik të panemosën, se nuk ka justifikim. Nuk ka justifikim. Gjithashtu vlezën, prej gjërave që ta prishin namazin, ashtë në qovë se në robën e dikuj, bije pa pastërti. Kemi fjallë, kemi përqëllim pa pasërtim, nevoj ose urim, jashqitje. Diçka që është pa pasër dhe që nuk lejohet, fillin një shqutit falësh. Ne edhim farën një që prerajdohet në mazit është pasërtia e robës. Pasërtia e robës, me pas robën pasër, mos me pas pas urim, pas nevoj. Me pas me qeni kujdeshëm, haresa është në tjetër. Ose në qoftë se i bëhet pisë roba dikuj, duhet të pastroj, atë edhe pasaj futët në masë. Edhe në qovë se ndodhë një diqka të tilë me dherbija, atëre ka ndarë paramon së robi, do të arre për të riti. E në qovë se ka ndodhë për shkak të haresës, e mirë është që në qovë se është mrenda kohës, me përsirit në masën që me qenë sa me i regu. Edhe në qovë se në masën e ka pas të sarë, sepse ka ndosë griqka nga pavëndia. Gjithashtu vlezën, ne dim mirë që gjatë në mozit duhet me mbulu aureti. Aureti për burat është nga kërpiza deri në në gjuhë. Kurse për femër është gjithë trupi përveç dyrës dhe durbe. Mirë për në qoftë të zbulohet një pjesë e aureti, atëherë duhet me mbulu shpejtë se po sepse u prish kushti, kushti që ishte përmbulimin auretit, u prish, nuk ju përmbajta. Dhe në qovë se ti nuk ka përmullon, shpejt, atëherë është problem. Dhe këtu i bëjt, i të heqin në mendje lezerve që ti në kujdesi do mos ma shtin kohën e herës, si vishin ka i qinë, do më në bluzët ose ashtu, mund t'jen pak në gushta, mund t'ashtu, është fundi kurrizit që një qovë se do t'a eqin dhe dhe nga kërpiza, atë e bje që zona e uretit. Edhe rezidat në panamos, pra ndaj duhet me pas kujdes. Me është ngu, dhe me thonë, bluzet, me siguru mirë në mënyrë që kur t'i bje në rëku dhe në seshde, mos t'i zbulohet kurrizit. Mos t'i zbulohet kurrizit. Gjithashtu dhe femra duhet me pas kujdes, me herë është duke u falë më shpje dhe të nëjnë kanamaj. Shamin, gëjë për në gjohë, ndodhë në pas kujdesë, në është ta mund të njeni në pjesë e trupin e pambulluar dhe që që i bime dhe dhe panemonë si pastaj. Gjithashtu për gjërave këndanume që e prishin në mazit është me hongër dhe rëpi. Prendaj, është e këshilueshme që parasën e falë në mazit në pastru dhomët. Parasën e falë në mazit në pastru dhomët, si dhomës, basi ke ngrënë. Edhe kur me rabdes, po edhe kur fa namazin, ka qenë i dashmonë sallallahu alaihi wa sallam, edhe kur me rabdes, edhe mas kanë të kur, edhe kur me rabdes, edhe para se me fillu namazin, i pastron të dhëmbët me një dhruë që quhet misvarë. Aj, është i dhruë që bëhet fije, fije bëhet si sikur që. Është edhe i shëndecën, për dhëmbë, dhe një
shumë e dhëmbë. Ka qenë traditë e profetit sallallahu alajhi wasallam që ta përdorte shumë. Pra, si e si që mos gjeni me çam në gjoh, u shkim ke goja, ti të falemoz një tak gjuhën një qime shtu, fillon e përcilësh, jo, kjo është në kundërshtim me namazin, edhe me përqendrimin në namaz. Pra ndaj, duhet që me pas kujdes dhe me siguru për para se me falë namazin. Gjithashtu vlezër, namazin prishet në qofë se robit i prishet abdesin namazin. Robit i prishet në abdesin në masë. Po prish abdesin, atëherë ti e pakës. Dore pa në masë. E vetëm një qovë se duke u shtëmbut, në thamë që ti më shkimo, falë një qovë se e ka kapë barë për robin, ose do me dalë jashtë, një po gjike herë në një që e shtërko vetën e masë. Një po duke shtëmbut, duke u shtëmbut, a vetit, dhe kësa ta selam. Dha selam në parë, selam aletëma për aty se majtë në muskët, e prish abdesin. Mirë për në qovë se ka thonë selam, i herë, qovë të dhe selam i kratë, dhe djatë, selam aleikum, wa rahmatullah, atëhere, namazi i quhet, pavarësi se nuk ka bo mirë që kalon vetëm të gjendje. Por se në qovë se prej shkak i tjetër, në prishet robi abdesin, pas i ka thonë selamin e parë, namazin e ka të rregull, dhe nuk ka pse me përsëri. Gjithashtu të zëndashu për gjërave që e prishin namazin është me në nëzirë zonë me bërtit me u kërit namazin ose me qesh me zonë me qesh po në mënyrë që të mëgjohë zonë në në gjore në ndodhë në problem se njërë zina më ndodhë një veprim dhe me thonë një diçka që robit i të peqë vëmendin edhe gjeni një moment dhe pësimi edhe gjdo pushin në qovë se shetë një qka që të bo me qesh ka për qesh. Mirë po në qovë se kalon në pus qeshim dhe gëzohet me dhe atëherë prishet në mazët dhe duhet ta përsërisi përsëri në mazin e ti. Ama thjesht pus qeshja pasë një pus qeshje, jo, kjo nuk e prish në mazin. Gjithashtu për gjërave që prishin namazin është njëti, me ndryshu njëti namaz. Tho dropi, falët, vetëm qosën vje dalë, vërë të falën që pitho, vetëm do thëmë të apres namazin, qosën vje burri, takë një gjohë zinë, hëpë. Jo, namazin ka njëti të plo, bërë njëti, për falë namazin, do thëmë që mos ta shkërpus është namazin në asin qasë. Jo me bo njëri ndi që ponodhi kjo dhe bota jo, ponodhi kjo dhe bota jo, jo. E bo njëri me falë namazën për cëllin namazën. Mos e ndaj njëri për gjysë. Përse, jetë njëri i plonë për namazën. Dhe e fundit plezën, është më falë në më këthyn drejtim të kundër nga kipja. Më ufyri në drejtim të pundur nga kipja. Ndë kushë është duke u falë. Ashtë duke u falë ka lindja, ashtë duke u falë ka përëndimi. Se di, jetë i me. Vjene një në tërë. Këse e majtë se je keqë, je gabim, nuk është dëkrimi kipja së ndenjë. Sidomos, kur je me i vend që ti nuk e një. Nuk e ditë drejtim, nuk e drejton do, vetën, atërë, je të tru më ufyri. Je i detyruar më këthy nga drejtim. E në qovë se këthejmë që dore pa namazë, sepse ne edhim që prej kushteve të namazit në është në drejtu ka kibja. Mirë do ti, u mënove me gjithë drejtimit dhe aty ku ta mërë me, një falë. Mirë po, kaloj një kushti që e një zonën, e një drejtim e thotë, ore jetu në u falë gabim, a ne i ka lindja, këthejmë u, dhe atës ose majtës, në drejtu drejtimit kibjes, duhet më këthy. Ka në të thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, kur u vova gjithë namazi, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, u drejton të nga xhamia Aqsa. U drejton të nga xhamia Aqsa. Mirë po zemra i qante që më u drejtu nga qabje mandushme. Dhe, pasi kaloj një farë kohë, pasi kaloj
taksi unit. A tebe zbriti Allahu subhanahu wa ta'ala shpallin ko e urdhëron profetit sallallahu alaihi wasallam që drejtohet drejt qafës. Të drejtohet drejt qafës. A tebe qoj dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam lentarët të ato pak gjamia që ishin ngërtu. Edhe sot e kësaj dite gjenë dhe gjamia që është gjamia dy kibleve në Medine, gjamia dy kibleve. Mirë po, në Medine, gjamia Aksa është në drejtim veriu. Qabja është në drejtim djubut. Do hënë si me qenë drejtur në të ashti, si që amun para jush. Do hënë nga dhera gjamis. Edhe, u erdi, u erdi lentari, njën u thotë, vallaj, është sa u falë me dërgumin Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe është urdhëruar që më drejtuve qabja. Atëherë siç ishin duke u falë këtë drejtim, u kthyen xhamati namaz dhe u drejtuan nga qabja. U drejtuan nga qabja dhe ata në namaz. Pra, erdhi shpallja. Sa i ju betuar me Allah subhanahu wa taala se më përpara u betonte në Zot, ka pasi çik derë leja. Kurse në shtirë, ka arkona me një fur një farë për pytje. Zotin a fatë se kjo vjen nga dopsia besimit. Vjen nga dopsia e besimit. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që në eshtorë dhe të në arrisi imanin dhe të në arruaj atë sidomos në këtë kohë dhështirë. Ka thonë i dashmë Allah sallallahu alaihi wasallam do vi koha kur ai që e ma fejë është si puna ati që ma të njimin ke dora, shpuzën, ke dora. Pra e ka dështirë me rujt fejë. Fitnë të shumë të sprove, të shumë të dhëmë, Allah subhanahu wa ta'ala me rujt në madhnin e vetë. Kalëm të lezën të dashën në një temë tjetër, ajo është seqdja e gabimit. Seqdja e gabimit. Çdo kush mund të ndodhë në namazin e tij që me harruaj diçka, me bëj gabim, me shtu i diçka, ose me harruaj çaj ka dash. Ka dal, ka i hall, ka i problem, fillon falë, op vetëm ku kujtohet, ora çaj ka di amuna. Së nervës. Harroni ai, gjithkush mund të harrojë. Kanë të thonë profetit sallallahu alaihi wasallam duke falur namazin e lesë ose të ikindis, namaz me 4 rekat. Mos i marrojë 2 rekatet, dha selamin dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ana ata që dilçin shpejt prej xhamie, që sa i jepet selamin, vërdon kur s'ka punë, se kur ka punë është gjë tjetër, po kur s'ka punë, ta kujton selam, selam alejkum wa rahmetullah, selam alejkum wa rahmetullah dhe e kërë jashtë gjamië, thot, e në dojën ato që dalë një shpejt për gjamië, duke thonë, o që shkurtu në mozëj, nga kapër, më dojë u gëtësu, puna. Dhe ujë profetis sallallahu alaihi wasallam, si që kishte zakon për qëndru. Tashti, sahabët, dikujt i vinë të ndrojë, dikujt, se s'podishin sësi me manovru, por vjen njëri i bukur, i kishte qik dur të gjallë, krahët, i kishte më të gjallë se normale, se quhet burri robi i durve të gjallë, durgjati. E thot, o i dërgumi Allahu, a harrova apo u shkurtu në namazin? Jo, thot, asë njëma, asë tjetra, i thot i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Diçka prej saj ka qenë. Pyti dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam sahabët, a me vërtet po thot që dërgumën, kemi falë më pak, po i thonë sahabët, i atë një shenjë që me vërtet që u falë në dyre katë namaz, atë e kiri i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam njerëzit, pëllëcoj dyre katë që në bëndë dy seqde, të tjera shtes, para se me dhënë selam. Pra, haroj, robin, edhe i dashmi Allah sallallahu alaihi wasallam nuk i ndodhi diçka vetëm se më u tregu njerëz se si më në manovru, se edhe i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam.
tërgumi e ti. Edhe notin disa veprime, disa gjëra, që do të regu njerëzë sësi me manëvru. Profetit sallallahu alaihi wasallam, gjatë një ushtimi, i thotë, ishta frukë koha sallahu, një për nga që ishin pilotur, kush do rriqet nga rrujë, kush do rriqet që kur viko anë masit, nasion, thotë bubërë, thotë Bilali, dhe mosu ka kofshë, thotë, unë e dërgumi Allahu. Unë e dërgumi Allahu. Atëherë e finë, djerët edhe Bilali, rojë, kur nuk u zgjuan deri sa i dogji dielli. E thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, po Bilali, çuqon namazin, i thotë, Allahu e dërgoi dërgumi Allahu, nuk kam bon në hirë gjumë më tomër se sa sonte. E zëgjumi në dhe, e në rojë, e zëgjumi. Qa më rojë, e thotë profetit sallallahu alajhi wasallam, qohë unë njësën të brendë, pas ka shëjtan, dhe nuk është vend mirë me qëndru, dhe i sa lërgunë një vend tjetër, marë në desë dhe e falën namazin e sabahut. Pra, notin gjone që të mësën njerëzit, sësi në manavru dhe me menagju situatës e robina, çdo gjë mund të ndodhë. Pra, da e është edhe kjo që quhet sejdja e gabimit. Është sunet, sejdja e gabimit, është sunet. Së ndoshta robi edhe atë mund të harrojë, mund të korrigjoj gabimin edhe, ose i vi mendja për momentin që ka bërë gabim me diçka, edhe harron me bo sejdja. Mirë po nuk i prishet namazin. Namazin e ka të rregull. Kur e kryen robi sejdën e gabimit, çfarë lloj gabimesh? Duhet me ditë vlezën se në qoftë se harrohet dhe një nga ato lëvizjet e namazit ose thënie siç është Fatihaja për atë që falet i vetëm, e cila është shtyllë e namazit, rukën, atëherë duhet ta plotësoni rikatin. Nuk e shlyen këtë gabim sejdja e gabimit. Për shembull, la para në ruku, ose pa ngrejt nga rukuja, haroj njërën nga sejdja. Për shembull, atëherë, jo do të apërcoj. Do të apërcoj rekatin se kërë rekat nuk quhe. Do të apërcoj rekatin se kërë rekat nuk quhe. Mirë po, në qovë sa harëm, ke nëmozi 4 ose 3 harëm me thonë të shëhutin dhe parë, atë të hijatë u ilahi mos salavatë u të gjithatë. Dhe në fundë, haroj me thonë. Atëherë, e kompeson këtë, sepse ajo është sunet, të hijatë i parë. Nuk është prej shpyllove. Pra në qovë se robi, ose imami, haroj, ngrejt imami, ngrejt në kam, filloj, proces 3, rekat 3, atëherë, gjëmati i bindet imamit, ngrehet edhe gjëmati, edhe imamit duhet të apërcoj me dyre sejtë. Se ndodhë që përshemë, u që imamit, diku shëllit në të hijat, jo. E ndjek imamit, e pasan imamit do, sepse nuk prishet në mazit. Pra, kjo të hijat i parë, kompesohet me sejtën e gabimit. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala, që të na i falin edhe gjunahet, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na begatojnë në dhënjën dhe në afjatë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na rrujnë neve nga çdo strofë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na rrujnë neve besimin tonë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të abohet riskën tonë halotë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala në këtë ditë të shënume ku gjendet një orë që duaje më kthehet mraqë, që të në bashkoj njëve kështu si jemi në gjennet. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të kemi fundin me iman. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të ndihmoj muslimanët ku do ku jam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.